Në hapësirat e rezidencës ambasadori francez Christian Timonje, kryetarës së komunës së Detovës, njëherit në kryetarës së bashkimit demokratik për integrim, Teuta Arifit, ju akordua titulli oficere rendit nacional për merita, titull ky që ndahet me dekret të presidentit të Republikës së Francës për persona ushtarak ose civil, francez apo të huaj që kanë merita të posaçme për Republikën Franceze dhe vlerat universale që ajo promovon. Ambasadori Timonje në fjalën e tij theksoi se ky çmim i ndahet Arifit, si një frankofone dëshmuar, si një grua e cila në të kaluarën, por edhe sot, duke parakaluar të gjitha paragjykimet të një shoqërie dikur patriarkale, po kontribon në zhvillimin e marrëdhënieve të mira mes së dy vendeve dhe veçanarisht për kontributin e saj në avancimin e proceseve eurointegruese dhe promovimin e vlerave demokratike në vend. Kjo dekoratë është e vendosur nga generali De Gaulle në vitin 1963 dhe paraqet një nga mirënjohjet më prestigjioze franceze. Në mbrëmjen e djeshme në rezidencën e ambasadorit francez të pranishëm ishin edhe ambasadori i Bashkimit Evropian Samuel Shbogar, ai i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jess Bailey, ambasadori i Shtetit Gjerman, si dhe shumë personalitete nga jeta akademike, politike dhe shoqërore. Ditë më parë këtë çmim e mori edhe kryeministri shqiptar Edi Rama.